Kur o puna te shamia, po të thot burri mos e fal, po të thot Zoti falu. Që të ndjanë të peshojës. Nuk ka në Kuran, fale namazin, veç vete burrin. Agjëro Ramazanin, vete burrin. Vno shamin, vete burrin. Kush më thot mos e fal namazin? Po kanë ta veti, bre. Pe vetin e burrin, e shefin, e babën për namaz, e këtë anën tjetër, këtë peshojën tjetër, urdhën e Zotit. Në farze mes mi dhe mes Zotit s'më ndalon kërkush. Burri, nëse don gruan si gru, pasha Allah nuk e len gruan. Dhe nëse lëshon gruan për një shamje, nuk e do gruan. Pirri me zërti. Qysh se ka burrë gjynah, po ti ki gjynahin tënd, ai ka të vetin. Qysh se ka gjynah burri me ndalu robin e Zotit me çu një farz në vend bre. Ajo dru del pej dini krejt. Jo që ka gjynah, është dru del pej dinit Allahut. Qysh se ka gjynah, po ja marr ja. Në punë të dynjas, këtë kohën moderne thojnë, është e lira ajo fisnikja, ajo mund me vendos vet, që. Ku o punë të dynjas ka po vendos vet, kur o punë dinit, nuk bën me vendos ajo vet, do të unë më vet si burr. Qëtu ka me të burrnia.